Babastan si unel ke ku ki kur, se a i kishte në kamën të mështjelun, edhe e kishte mesin me brez, edhe kokën me qevre. Mështeli këto tri gjona, nuk shkon të mjeko asë njerë. Vë ti, vlahu jem, ma i cën 100 kile, trupin 100 kile, ma i cën 10 gram, dimnit, edhe kejt lav, dimnit me farmerka. O, gjali jam i dashur, o, vlahu jam i dashur, farmerka, a di shka farmerka, farmerka beton. Ti të më thonë një mështelën me qëmend. Fjala farmer, kështë ka pantollët e arit, ndokën një armoti kemi spjegu. Jo tarit të altonit, tarit të ajvat. Anglisht për kësaj, anglisht del, për anglishtës del, më një harë për këthimi. Farmer është njeri, shka runë ajvat, pantollët e ati anglezit, shka i ka vesh me hi ajvat, mi maru, pantollët e farmerit, e që si pantollët ka hi ajmi ishi lopë. Të në kur ka dalë për arit, i ka varë ati të qoshi, të ajfa kuj, të ari kekije, edhe i ka vesh ato qerat njerit. Që ta shkau bo, farmer ka të banë njerë gjithë dimnit, edhe ngosht, mise të qëmentës, mise të plekit, edhe të ngoshta. Unë mu qëtit, të shpia, po thoi, me izolu, të shpia. Shpijen, unë jam të e një shpijen të e, më thënë, a ki izolu, o gjo, shka ta izoloj? Unë cullë cëmë për izoloj. Cullin pe izolon, ja blen vendjagën për delë cullak për jashta. Ja blen fanullë e pa esë ma isë pa izolu, ja izoloj shpijen. Shpijen ta izoloj, a veshmbathjen nër bura o të nër gratë, që ka kemi bo? E kemi hek izolimin. Pra, kur ishmi net izolum, si pas islamit, nuk kishmi kësi probleme. Të shpija frike në dimë dhe tonë. Kejt gjamat me brome dhe me letër. Ato e bajshin i fa muzike, e zavendësoj ke këtë soqmën, ama mrena kish knarësi, njerëzit ishin t'izolum, kërë izolun shpijat mirë, kërë bo izolimi me staklen avune dhe me gjomat dipal, shkoj shamia dhe pantollët, fluturun këmishat edhe gjaketat, atëherë shka u bo pra, që ta është për nërthim, rënof, bëjanoca dhe katlanova dhe dibra,